jam bedri kasum i pronari kompanisë Pestova Shqipke. Pestova Shqipke është një biznis familjar i cili ka filluar veprimtarinë para 30 viteve. Fillimisht, Pestova është marrë me kultivimin e patatës në pronësi të vetë dhe shitjen e patatës. Më vonë, Pestova ka filluar edhe me projektin e importit të farës së patatës nga Holanda dhe shitjen e farës së patatës, si dhe rritjen në kultivimin e patatës, ndërsa më vonë, në vitin 2004, Pestova ka filluar edhe me përpunimin e patatës me produktet nga patatja, konkretisht chips. Dhe tani Pestova posedon me 250 punëtorë të rregullt dhe shumë sezonal. Këto qindemi në reportet për përpunimin e patatës nga patatja në chips. Brandi i produkteve tona nga patatja është Vicenum Patatina, që do të thotë chips i vështrisë. Vipa shitet kryesisht për familjet në Kosovë, ka të bërtu bukur shumë, mirë po me kalimin e viteve, është bërë brand afirmativ edhe për vendet e jashtë Kosovës. Dhe atë kryesisht në rajon Shqipëri, Maqedoni dhe Bulgari, dhe sa ma larkë në Beje, Hungaria, Gjermania, Suedia, Finlanda, Kroacia dhe se fundi edhe Belgjika. Të banka për kredit, kemi gjetë një partner afatgjatë në rrugtimin tonë drejt suksesit. Një partner që me shërbimi moderne e digitale ka bërë më të lehtë punën tonë si biznes, duke u ofruar pagesa të shpejta si brenda Kosovës, Ballkanit edhe në vendet tjera të Evropës ku ne eksportojmë dhe importojmë. Pestova ka përmirësuar shumicën e praktikave të punës duke investuar në linje të reja moderne në falë edhe rolit këshillues të bankës ProCredit. Misioni ynë është të jemi një nëpunës i përgjithshëm që kujdeset dhe punon drejt mbrojtjes së mjedisit. Prandaj ne jemi rritë si biznes që përmes investimeve në teknologji të fundit e mbron mjedisin. Së fundi bashkëpunimi me bankën ProCredit kemi instaluar panele solare me kapacitet 80 kW e cila ka zvogluar kostën e fakturës së rrymës. Kemi investuar në eficiencë e prodhimit dhe mbarazhimin e produktit Stix dhe Snex. Kemi vazhduar me trajtimin e mbetjeve nga procesi bujqësor. Gjithashtu, kemi instaluar edhe ekonomajzerat. Avullin që del nga zirja ose pjekja e qipsit e shëndron në ujë të ngrohtë dhe kjo direkt në krijon fitim dhe mbrojtje të ambientit. Formula jonë e suksesit për kaq shumë vite ka qenë besimin në prodhimin me cilësi të lartë që fillon nga arat. Prandaj jemi të përkushtuar në rritjen e standardeve të lartë të cilësisë, të besueshmërisë që i bën produktet tona të jenë të sigurta dhe të shijshme.